që të marrin zgjedhjet me dhunë, se zgjedhjet këta nuk janë majorancë, ju përmendën majorancë, këta nuk janë majorancë, këta janë e kanë blerë mbështetjen e Amerikës dhe këte tani ne këte përgjigje po e marrim nga Shtetet e Bashkuara. Por ajo që ne duhet jemi qartë është Shtetet e Bashkuara nuk do të bëjnë drejtësi për Shqipërinë. Edi Rama nuk do të akuzohet nga gjykatat amerikane sa kohë që është kryeministër i Shqipërisë. Kjo duhet të jetë e qartë. Edi Rama mund të bëhet subjekt i hetimit dhe gjykimit të mëvonshëm vetëm nëse ai largohet nga posti i kryeministrit që është i papajtueshëm me gjithë këto që ka ndodhur deri tani. Dhe drejtësia shqiptare në ato 1000 faqe hetim që janë bërë nga organet e drejtësisë amerikane duhet të kërkojë zyrtarisht pjesët që janë relevante për Shqipërinë, sepse aty ka dëshmi të mjaftueshme që drejtësia më në fund të vendoset në vend. Por ne duhet, sepse vazhdimisht në enturajin e medjave që mbështesin pushtetin, vazhdimisht të presim Amerikën, të presim Amerikën, drejtësia amerikane, asgjë nuk do bëjnë për ne. Ne, sa kohë që ne shqiptarët, e lejmë Edi Ramën që të vazhdoj mbretërimin e ti, ne nuk do të kemi drejtësi. Kjo është e qartë, dhe opozita të ta këtë qartë, unë shpresoj dhe kam shpresuar vazhdimisht që ajo pjesë e Parti Socialiste Progresive dhe theksoj këte, që nuk ka lidhje me rilindjen, duhet distancohet që të shpëtoj fityrën e saj, sepse e majta, po ashtu si e djathta, i duhen Shqipëris. Duhet distancohet dhe mos të mbështetin, dhe këtu e lidhe dhe me pyetjen e parë që bëtë ju në parlament. Ne e dim se si është keluara e parlament. Aty është një kuvend i turpshëm, do me thëmë përderisa shqiptarë në ndrojnë kanalin, kur dalin e flasin ata, dije se çfarë parlamentarizmi keni aty. Si që tha Olli Manjani, parlamentarizmi, ky kuvend ka marrë fund, aty nuk bëhet më kuvend, sepse nuk ka shkelur çdo lloj liçmërie. Shpresoj që shqiptarët ta kuptojnë se ku jemi dhe se sa e rrezikshme është situata për vendin. Jo përmendët sa do pak atë aktivizmin tim. Duhet çdo shqiptar a di. Unë, jo vetëm ju gazetarë që jeni një grush gazetarës që po jepni shqiptarëve të vërtetën, për unë pres nga ajo pjesë e inteligjencës shqiptare, ajo elita shoqërisë, që duhet jetë e zëshme, pavarësisht është e majtë, është e djathtë, nuk e do ta shohim me sy politikën, duhet të angazhohen sepse është momenti. Shqipëria po është trupruar. Nuk ka, nuk më ketë se ka që është trupruar. Ne jemi në faqet e para të gazetave për kronikën e zezë, pse? Jemi në vitin 2023. Kjo duhet marrë fund. Njerëzit duhet jenë vendosur. Unë shpresoj që protestat të vazhdojnë dhe njerëzit të dalë frika, jo me dhunë, po me forcë në kuptimin e mesazhit, e vrasjes frikës, siç u bë për armët kimike. Okay, dalin gratë edhe me karrotat e fëmijëve. Të falenderoj me një zemër, Milaim Nela, të falenderit për prezencën në program. Të dashur të shikues, ne folëm me zotin Nela nga Londra. Do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, pastaj kam një surprizë për ju. Përfituroni, në arkun e këtyre 30 vjetëve, dikush ka qenë afër personi.